Mirë mbroma të ndëruar shikues. Temperaturat e ulta jo të zakonshme për këtë stin të vitit po mendohet se do të kenë efekt negativ në sipërfaqet e mbjella me pemë. Derisa pemtarët thonë se efekti negativ i tyre do të shihet gjatë ditëve në vim, zyrtar nga drejtoria e bujqësisë kanë folur për efekti negativ, por jo në masën ekstreme. E fermerët në anën tjetër u kanë kërkuar institucioneve që të mendojnë edhe për kompensimin e dëmeve nëse ka pasur. Fermeri nga Sojeva, Shaqir Zeqiri, po konsideron se reshjet e fundit dhe temperaturat e ulta kanë ndikuar negativisht në plantacionin e tij për 1 hektare të mbjellur me kulturën e modhës dhe kumbullës. Madje thot se këto kultura janë dëmtuar shumë nga se këto temperatura pemët i kanë gjetur në fazën e lulzimit. Natyrisht se temperaturat e ulta kanë ndikuar shumë negativisht, po shaqërisht sot që në 24 prill tja temperatura ka që ullë, është fenomen që Zoti ka bërë tillë që na nuk mund të ndryshojmë. Sidoqoftë, në bazë asaj që kemi pa dhe që po shihet, pemishët janë dëmtuar shumë, po saqërisht në këtë fazë të lulëzimit, se po shihen edhe më njëherë ngjyra e petaleve të ftetave që lulës që veç më njëherë kanë marrë ngjyrë kafe, po shihet se dëmtimet janë mjaft evidente. Sa kanë shpëtu, sa kanë mbjetu, tash dhe shifë e ditë në vazhdem. Mirë po, në basë të kaluarës, kësa dhe vitin e kaluën, kemi pasë të probleme, dhe vitëve të kaluën, po nga njëra ma shumë, nga njëra ma pak, në basë asoj që kemi po, rezultatet dhe tjenë pak nashme. Ndryshimin e kushteve klimatike me shqetësime kanë përcjellur edhe përgjeset e drejtorisë për bujqësi dhe pylltari. I pari kësaj drejtorie, Ismet Vranovci, ka thënë se këto temperatura do ta kenë ndikimin e tyre në prodhimtarinë pemtare, por jo në masën ekstreme. Ai shpjegon se deri më tani asnjë fermer nuk është ankuar për shkallën e dëmit. Jemi marrë me këtë problematikë e cila është krijuar prej natyrës, domthonë prej Zotit, dhe ku nuk kemi pasur ne edhe mundësi që të ndikojmë apo të intervenojmë. Kështu që temperaturat e ulta kanë diku në prodhimtari, respektivisht në të ardhme në prodhimtari, por ashtu që është paracitë dhe që është mendue, nuk ka posën asi temperatura ekstreme me preashtim viseve maljore, atje ka qenë edhe reshjet e borës ka qenë matë mlaja, por edhe temperaturat matë ulta. Kështu që domet shpresojmë se do t'jenë të vogla, jo të larta, duke marrë parasysh se temperaturat nuk kanë qenë në minus 2 gradë Celsius, e kjo zakonisht vlen për sektorin e pemtarisë, ku mund të jenë edhe rreziqet apo humbjet e mëdha nga temperaturat e ulta në minus 2 gradë. Një situatë me një mot të paqëndrushëm dhe temperaturat të ulta gjatë një jave ka qenë e vështirë të menaxhohet, shton fermeri Shaqir Zeqiri. Sipas tij, masat mbrojtëse në sipërfaqet të mëdha janë vështirë të menaxhueshme. Mundësitë mbrojtjes janë shumë të kufizuar në këto raste, po saqërisht fermerët që kanë hapësira më të mëdha. Se nëse ka pak hapësirë, ka mundësi me tymbosje, me ujitje, me sërpike, me ujë, po nuk besoj që dhe të këtë rezultat posaqërisht si kur sëtë për shemull. Në këtë situatë, si pas këti fermeri, institucionet duhet të gjenë forma për të kompenzuar dëmin, sidomos pjesën e investimeve që i kanë bërë, nësa zyrtarët thonë se ende nuk dihet për shkallën e dëmit, ka se nuk janë shënuar ankesa nga fermeret e komunës. Po të shohim dhe të konsultuemi me persona zyrtarë që janë për të qështje, ne i dim që ata nuk kanë fajnë në këtë aspekt, po që nëse na mundsojnë kompenzim diçka, do të ishte më mirë për fermer, edhe për mua edhe për kolegët e mi, për shkak se krejt ky mund, krejt investim, krejt to që bëhen prapë për ndër rezultatit që do të ketë pak nësi shumë të. Deri më tani ne nuk kemi informacion nga tereni, për kundër asoj nëse edhe ditëve të kaluara, domethënë prapë në tretën kanë dalë punëtorë tonë në për teren për ta vizitu dhe për marë informacione. Nuk kemi informacione se jenë shkaktuar tonë të mëdha. Nuk kemi ankesa apo kërkesa nga fermerët, si do mos ata të prodhimtarisë pembe, por shpresojmë se temperatura tani të ngritën dhe do të kalojë. Unë me një farforme fermerët të cilët jenë marrë me pëmë për mes mjetëve të informimi që ka kombrejten, e i kurajoj ata për veprimet të cilat i kanë marrë për mbrojtjen e tyre, veprime adekuate, vetëmit veprime që kanë qenë mos për të shpëtuar dishka,
por shpresojmë se dëmat janë të vogla dhe presmi në të ardhme që të konstatohet se sa është. Ndryshe, krahas efektit negativ të këtyre temperaturave në kulturat pemtare, një efekt i ketill nuk është vretur në kulturat perimtare dhe lavërtare, thonë zyrtarët e drejtorisë së bujqësisë. Sipas tyre, në këtë stadium të zhvillimit, ato e kanë pasur më të lehtë për ballimin e këtyre temperaturave. Organizata jo qeveritare IMPO ka nisur fushatën vetëdijësuese buxhetimi me pjesëmarrje 2018. Sipas IMPO-s, kjo fushatë ka për qëllim të informojë dhe inkurajojë qytetarët për çën pjesëmarrës në procesin e hartimit të buxhetit të komunës. Në kuadrë të programit për qeverisje të mirë, organizata jo qeveritare IMPO ka filluar fushatën vetëdijësuese buxhetimi me pjesëmarrje 2018. Sipas IMPO-s, kjo fushatë ka për qëllim të informojë dhe inkurajojë qytetarët për çën pjesëmarrës në procesin e hartimit të buxhetit të komunës dhe prioritizimin e investimeve komunale. Materialet të fushatës përmbajnë udhëzime konkrete rreth formave dhe mekanizmave ligjor se si qytetarët mund të paraqesin kërkesat dhe propozimet e tyre për përfshirje në buxhet. Afatet ligjore deri kur mund paraqiten kërkesat dhe propozimet, si dhe në cilat organe komunale duhet të adresohen kërkesat. Organizata IMPO bën me dije se fushata do të realizohet nëpërmjet shpërndarjes së broshurave, takimeve me qytetarë, përfaqësues të bashkësive lokale, fshatrave dhe lagjeve urbane, si dhe nëpërmjet rrjeteve sociale të organizatës IMPO. Fushata realizohet në komunën e Ferizaj dhe Prishtinës. Ky grant është financuar nga projekti Promovimi i Shoqërisë Demokratike, financuar nga Zyra Zvicrane për Bashkëpunim në Kosovë dhe Ministria e Punëve jashtë me Danimarkës. Menaxhohet nga Fondacioni Kosovar për Shoqëri Civile. Ndrojmë temë, është dhënë shtresa e dytë e asfaltit rrugës Luigj Gurakuqi në Ferizaj. Banorët e kësaj lagje theksuan se më parë kjo rrugë ka qenë të jetë dëmtuar, por që nga tani do ta kenë më të lehtë lëvizjen. Asfaltimi kësaj rrugë u financua nga qeveria lokale e Ferizajt me mbi 80.000 euro. Në rrugën Luigj Gurakuqi në Ferizaj është shtruar shtresa e dytë e asfaltit. Ky segment i rrugës u vlerësua të jetë mjaft i rëndësishëm për banorët e kësaj lagje të qytetit. Drejtori i infrastrukturës në Ferizaj Gafur Ilazi tha se asfaltimi i kësaj rruge me një gjatësi prej afër 1 km do t'u lehtësojë lëvizjen qytetarëve të kësaj pjese. Sot është të dhënë shtresa e dytë kësaj rruge, është rruga Luigj Gurakuqi. Dhe sa djetë kry punë përfundimtare është bo dhe shtresa e dytë asfaltimit të kësaj rrugë, 5 metra është gjërësia dhe që jemë në përfundim të këty në punëve, është në vazhdim në punimeve cilat veç kemi fillu me kry këtë vetë. Kualiteti deri tash nuk kemi posë në një problem, normalisht atje ku është periudha garantuese projekteve ne dhe intervenojmë edhe ato. Është normalisht që këto i kena kryt gjitha edhe testin e ngjeshjes fond dhe mbas përfundimit miren edhe mostrat dhe që në laboratorium ku konstatohet edhe trashësia asfaltit edhe shtresa e tjera dhe kompaksia e këtyre. Banorët e lagjës Luigj Gurakuqi thanë se më parë kjo rrugë ka qenë shumë e dëmtuar dhe se atyre u ka krijuar mjaft vështirësi në qarkullim. Ata theksuan se nga tani do ta kenë shumë më të lehtë lëvizjen dhe si që thanë ata, kjo mund të shërbej edhe si rrugë alternative. Kjo është një mrekulli që të tarët e kam gjithë shumë mirë dhe kjo është një mrekulli që bëhet për shambo kjo rrugë, sepse këto ka qenë rrugë katastrofë, kjo rrugë për shambo për këta banorë është shumë e mirë, edhe për shembull zbrazët rruga kryesore për të më grumbulluar, mundesh me dalë pi gjatës varoshit dhe me dalën gjatë çkupit, në rrugë çkupit, kjo është shumë... Po, që ka qenë qarkullimi i kejt, për shembull, ka qenë në për këto rrugë, edhe ka qenë katastrofë të rrugë kanë qenë për para luftë, se të shka u punuën, mirë qytetarët. Asfaltimin e rrugës Luigj Gurakuqi në Ferizaj, qeveria lokale e financoi me mbi 80.000 euro. Vazhdojmë me kulturë, edicioni dyti Mural Festi do të filloj nga 17 maj dhe do të zgjas deri më 23 maj. U theksua se tema e këti festivali do tjetë mbrojtja e mjedisit. Drejtues të festivalit të muraleve thanë se në të do të marrin pjesë rreth 40 artistë nga Kosova, Shqipëria dhe vendet e tjera.
Festivali ndërkombëtar Mural Fest së shpejti do të filloj edicionin e ti të dytë, i cili do të mbahet nga 17 maji deri më 23 maj. Në këtë festival u tha se do të marrin pjesë artistë huaj, Ferizaja, si dhe nga vendet e ndryshme të Kosovës. Drejtoresha e festivalit Mural Fest, Ljebibe Topalli, tha se tashmë kanë shpallur konkursin. Ajo theksoi se tema e festivalit për këtë vit është mbrojtja e mjedisit. Festivali është tradicional. Vitin e parë ishte edicioni i parë, por mendoj vitin e kaluar, si vjet është edicioni i dytë. Për dallim ndoshta me muaj kemi bën ndrym, pasi që vitin e kaluar ishte në shtator, tani është në maj. Ne kemi shpall konkursin. Kemi bërë konkurs publik në gjuhën shqipe dhe gjuhën angleze, duke pas parasysh se konkurentët mund të jenë edhe larg vendit tonë. Mënyra e aplikimit është në mënyrë elektronike, muralfest@gmail.com. Aplikantët kanë fillu të konkurojnë me idejt e tyre. Ne si festivali kemi menduar se çdo edicion të ketë tema të ndryshme. Vitin e kaluar ishte tema liria e lëvizjes, ndërsa këtë vit do të jetë mbrojtja e mjedisit për një ambient pa ndotje, progjelbrimit e tjerë e tjerë. Normalisht që ne si Mural Fest kemi një bashkëpunim të ngushtë me shoqatën Zef Kolombi, ku shoqata Zef Kolombi, tash kryetaria e re e shoqatës Pranvera, do të mirret kryesisht me drejtimin artistik, do të thonë me përzgjedhjen e artistave, që shumica ndërta normalisht që do të jenë nga shoqata Zef Kolombi, por do të ketë edhe artista ndërkombëtar, pasi që festivali është ka karakter ndërkombëtar. Për këtë festival, fillimisht u tha se janë caktuar tri hapësira publike, në të cilat do të punojnë artistët e përcaktuar nga audicioni. Fillimisht ne kemi shpall konkurs për tri hapësira publike, dy murale që njërin veç e kemi mbrapa, te hapësira Orkides, është një ballim mjaft të përshtatshme edhe për syrë, që shifet edhe nga sheshi këtu ku jemi. Hapësira dy do tjetë për ball komunës apo tek bla bla, është një hapësira dhe ajo është frekuentuese. Dhe hapësira tjetër është një ogjak që ndron dukshëm nga këto dy hapësirat morale. Do të thonë një ogjak që ka një formë tjetër, po ndoshta edhe do të jetë një risi artistike këtë edicion. Ogjaku është pronë private, është tek pjesa e Rubinit, Rubin Invest. Gjithashtu normalisht që ne kemi kontaktuar me ta dhe kemi marrë pëlqimin e tyre dhe janë shprej të gatshëm edhe të na ndihmojnë si lloj sponsori. Mural Fest u tha se mbështetet financiarisht nga komuna e Ferizajt, por megjithatë, për një festival ndërkombëtar, sipas drejtuesve të tij, shpenzimet janë mjaft të mëdha e për këtë po përkrahen edhe nga sponsorët. Po dihet që problemi kryesor është puna e financave. Ne këtë problem jemi ballavaçuar edhe vitin e kaluar edhe tash. Sponsor kryesor dihet që e kemi komunën, drejtorinë e kulturës, i cili pa hezitim gjithmonë na përkrah. Por për të bërë një festival ndërkombëtar, unë personalisht edhe krejt këshillë organizative kemi parë që nuk është e lehtë e mundshme, pasi që festivali ka një kosto shumë të madhe. Akomodimi artistave, shpenzimet, por përveç komunës, po mendoj këtë vit kemi gjithë përkroje edhe nga ambasada amerikane, nga fondacioni Fitch, një organizat, por edhe nga sponsorët lokali. U bë ditur se edhe këtë vit në Mural Fest do të marrin pjesë rreth 40 artistë, 10 prej tyre nga vendet e tjera, kurse 30 të tjerë, nga Feriza e komunat e tjera të Kosovës, si dhe Shqipëria. Të ndruar shkues, ishte kjo e tëra, Fakte Plus mund të ndiqni edhe në rrjetet sociale. Miru pafshim.